Numra shumë, kohë pak, e të lashe asnjë. Zgjidhja këtyre detyrave edhe në garën ndërkombëtare që e thjesht për molezgashin, andaj edhe doli fitues. Kanë qenë 30 detyra për 3 minuta. Kanë qenë me 4 numra, po kanë qenë shifrat më të larta. Në garën ku pjesëmarrës ishin mbi 2000 fëmijë, 7 vjeçari i tejkaloi edhe pritshmëritë e veta. Ku më noft, kom fituar 5 të 6. Po kom fituar pore. Por molosi nuk mjaftohet me kaq, sepse synon suksese edhe në tjera gara. Po e kam edhe një garë me 60 orë, po nuk e kam abakos, është garë me kompjutera, po është dhaja me matematikë. Të qenurit i pari në kategorinë e moshës së tij i këzoi prindrit e voglushit, të cilët sfidues e konsideronin vetëm një shtet. Për mi u friksu për gaditjeve, ndoshta pak India, se India është themeluese e kësaj lloj matematike e këtij kurse. Këta morën urime edhe nga institucionet, por jo atë se çfarë kërkuan nga ta. Mbështetje financiare nuk kemi pas, edhe pse këtë kemi kërkuar nga komuna edhe Ministria e Arsimit. Në garat ndërkombëtare të aritmetikës mentale dhe abakusit që u mbajtën në Dubai e u organizuan nga Akademia Botërore e Brain-o-Brainit, u shpërblyen me vendet të para 10 fëmijë kosovar të moshave të ndryshme, teksa me vendet të dyta 5 pjesëmarrës.